Edhe pse ka dy ditë nga largimi i ujrave, shumë fshatra mbeten pa rrugë automobilistike në rrethin e Matit. Komunat German, Kodër, Qerë, Karic, Macukull e Dugagjin, si dhe Gjocaj, janë të bllokuara prej ditësh. Më rëndë është situata në komunën Komsi, ku si pasojë shembjes së urës dhe rrugës, qindra banor janë të izoluar duke mos komunikuar me qendrën e komunës. Kjo ndjehet edhe më shumë në shkolla dhe në furnizimin me ushqime të këtyre fshatrave. Pasonia, me mullar, me pritën e murit, me hasëm, me të gjitha gjërat, me pemë, asnjë gjë nuk ka gjel vetëm se janë njerëz gjallë. Që jemi në fazën e evidentimit të dëmeve që ka shkaktuar shirat e kohëve të fundit. Kemi disa shtëpi të dëmtuar, janë rreth 13 shtëpi që njerëzit kanë dalë nga banesat. Kemi rrëshqitje masive të tokave bujqësore si dhe të rojeve. Njëkohësisht kemi dëmtime të mëdha në rrugë. Dhe njërë ndër këto është kjo rruga këtu që lidh fshatin Gërman Këtërçerë me komunën dhe me bashkinë e Burrelit. Por nga ana tjetër, prefekti Qarku Dibër flet për një situatë normalizuar. Në qarkun e Dibrës në këto momente i përflasim bashkë, gjithçka është normalizuar. Rruga nacionale është komplet e hapur, kemi dhënë zgjidhje provizore, zgjidhje definitive do bënë me projekt, në të ardhme gjithçka do rregullohet. Nuk kemi më tani komuna pa energji, nuk kemi pasur probleme me shkollat, as me shëndetësinë. Situata për moment është tepër normale. Situata e vështirë është edhe në komunën Bruç, pasi edhe këtu përmbytja ka sjellë shumë dëme, sidomos në orendit shtëpiake dhe në ushqimin e bagtive.